Edhe pse është arritur dakordësia për draftin e reformës zgjedhore, disa deputetë të PS-s dhe PD-s shprehin rezerva. Ata kërkojnë lista 100% të hapura. Nuk jam për pjesën e listave të mbyllura, jam për listat e hapura. Kjo nuk ka lidhje me të qenit të fiksuar apo me listat e shqiptarëve. Mirë është që deputetët mos lëpin atë që thuhet të kryetarëve. Ky është neri që do duhet t'ju bëjmë shqiptarëve në fakt. Por mua është shumë tronditse po. Sepse kemi kaq kohë që themi, kemi 2 vite, 3 vite që themi listat e hapura shqiptare, t'i ofrojmë, t'i jap një mundësi shqiptarëve që të zgjedhin vetë. Dhe vjen momentin e fundit, ditën e fundit, orën e fundit mbyllen listat. Kaq. Një tjetër propozim është që asnjë nga anëtarët e grupit të dialogut të mos jetë në vendet e sigurta të vendosura nga kryetari i partisë. Ishte një sfidë në komision për gjithë ato personat që kanë qenë tek tryeza e reformës zgjedhore. Do ta bëjë propozim që këto persona të jenë tek listat e hapura. Atëherë jam shumë dakord me këtë sistem. Ka nga ata që kërkojnë rikthimin e sistemit majoritar. Çështja e vullnetit politik. Dhe ju i bindni. Normalisht që brenda partive do të bindesh. Qoftë në pyetje mua, përfshirja mia personale, majoritari past, unë ashtu jam bërë deputet. Nga majoritari drejt për drejtë atje. Gjithë këta me mbiemrat të çuditshëm nga braçet deri tek llapa. E kështu me radhë, duhet mësohen që duhet shkojnë edhe të kandidojnë drejt për drejt me njerëzit. Ose mësohen që të vegjin këtë gjë, s'kan për të mësuar kur. Pastaj do kërkojnë nga këto marifetet. Unë isha e shqetësuar se personalisht do ishte më mirë që të ishte sistem majoritar, ku të ballafaqohesh se cili individ me individin që ka për ballë. Me gjitha të është vendosur me vendim unanim që do jetë ky sistem mbështetur në kushtetut. Mos e shikoni në sensin sepse a është lista e hapur apo është lista e mbyllur. Në listë, për të qenë në listë, duhet të jesh një figurë e cila propozohesh nga institucionet e larta të partisë. Por pavarësisht këtyre qëndrimeve, ata pranojnë se do të votojnë draftin në respekt të vullnetit politik. Kjo është seansa e fundit e këtij sesioni parlamentar që pritet të zgjasë deri të premten. Ku dhe do të votojnë ndryshimet e dakordsuara në kodin zgjedhor? Antarët socialistë dhe demokratë të grupit të dialogut vendosën që lista e kandidatëve të jetë 1/3 e hapur. Në përmjet kësaj formule, partitë politike do të shkojnë me dy lista, ku do të jenë emrat e kandidatëve në vendet e sigurta, dhe të tjere do i nënshtrojnë votës preferenciale. Palet politike u dakordësuan të tërhiqin formulën e Hersit, që fillimisht u propozua të zbresë në 7.000 vota. Grupi i punës ra dakord edhe për votën e diasporës. Ata që janë me banim jashtë vendit, duhet të bëjnë kërkesë për të votuar pranë gjendjes civile dhe KQZ-s dhe të paraqesin dokumentet në një adresë të saktë. Votimi do të bëhet me postë dhe vota do të numërohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.